U arestua 3 ditë më parë, Hekura Noxha shtrohet në spital me urgjencë, prokurorët i japin aty masën e sigurisë. Disa ditë më parë, pas arestimit, Hekura Noxha është shtruar në spital për shkak të problemeve me zemrën. Prokurorët kanë shkuar në spital për të caktuar masën e sigurisë për Hoxhën. 3 ditë më parë, në kuadër të operacionit të bujshëm Volvo 4, është arestuar 46 vjeçari Hekura Noxha. Arestimi i Hoxhës u bë pasi prokuroria, pranë gjykatës së shkallës së parë për krime të rënda, ka lëshuar më datë 17 janar 2019 urdhër ndalimi për të. 48 vjeçari dyshohet për kryerjen e veprave penale, prodhim dhe shitje narkotikëve, trafikimi narkotikëve, prodhim dhe fabrikimi lëndë narkotike dhe psikotrope në bashkëpunim me formën e posaçme të grupit të strukturuar kriminal. Grupi strukturuar kriminal, kryerja e veprave penale nga organizata kriminale dhe grupi strukturuar kriminal, pastrimi produkteve të veprës penale.